šat mat bukra i kište Kosova. Medved hajku za teta nta. Op, pa patent šofer. Op, pa gjyshe, gjyshe. Dokumentat që... Shok polis po, patent shofer nuk kam. Ski? Jo, valoj. Baza, kam një rast, ka bote i kalim Shvejcis dhe nuk ka patent shofer. Pranim baza. E falim njës, a më shënë? Jo, një gjobë. Ja. Hej, që pëtë ja 5 euro për bupi i kohë, hajtë bëse bëtë morë i punë. A patent të në më korruptua? Jebë që fatë korruptu në... Ja be burë hajtë se bëndë mirë. E për një kofë që të... Që tash, një gjobë edhe... O, por zote, por shkru unë në moja. Por zote, më zëmë shkruj. Por zote, na ki zote. Por zote... Shë që? Sa kanë kohë shumë 80 ma tepër, së prish punë. Hajtë se kanë në kishtë së pasha, hajtë se mirë puna. Pa, edhe ne një 80 eurës. O, por zote, por shkru unë, por shkru... Por zote, por shkru bukër, por shkru unë, por shkru unë, më zëmë... Tu hekër, tu zilpona ne për dhe e skje s'ka me për bëje.